Këshilli i Evropës ka parashikuar zhvillimin e një takimi të martë në orën 10, ku do të diskutohet mbi raportin e ndërmjetëm për Shqipërinë. Në këtë takim pritet që vendet anëtare të diskutojnë draftin final për vendin tonë, ku do të vlerësohet ecuria e kapitujve të negociatave. Burime diplomatike kanë shtuar se raporti fillestar pozitiv i Komisionit Evropian ka pësuar ndryshime të rëndësishme për shkak të kërkesave të vendeve anëtare, ku janë vendosur kriteri që duhen plotësuar nga Shqipëria. Më kritik pritet të jenë përfaqësuesit e Gjermanisë, Holandës dhe Rumanisë të përqendruar në luftën ndaj korrupsionit dhe lirisë së medias, pika këto që u pan edhe në amendamentet e Komisionit Evropian. Megjithatë, në dokument pritet të ketë edhe element mbi të drejtat e pakicave, por edhe rritjen e ekonomisë. Miratimi i këtij raporti i bar konsiderohet si vendimtar në këto pikë të negociatave për të vijuar më pas me diskutimet për mbylljen e kapitujve. Në raportin e qeverisë shqiptare është theksuar sfida për mbylljen e 10 kapitujve brenda vitit, ndërsa krye negociatoria ka theksuar më herët se 2 prej tyre janë tashmë në finish. Megjithatë, në diskutim do të shihet nëse do të zërë vend kërkesa e opozitës shqiptare për gjithë përfshirje, si dhe me apelin që mazhoranca të mos përdor vetëm forcën e kartonit, por të synohet konsensusi për çështjet kryesore. Në kuvend, Partia Demokratike e ka vënë theksin te reformat territoriale, kodi zgjedhor, por edhe të ndryshimet mbi rregulloren e kuvendit.